Në, jo gjithë materiali policisë shtetit ose sekretet i morë. Këto janë terma, terma të kohës së komunizmit. Duhet të hiqen nga terminologjia e, e policisë shtetit. Ka hetim, pa tjetër që ka disa element që nuk mund nxirën publik, është e pa diskutueshme, por policia shtetit në dinamik dhe prokuroria, mbas policisë, sepse dosja, si që tha, ka kaluar në prokurori dhe është prokuroria tashmë që ndjek dhe udhëheq hetimin, duhet të dalë dhe të bëjë transparencë. Është në të mirën e qytetarëve që të dalim. Çfarë prisni ju redi që duhet bënte më shumë transparencë? Ne prisnim që familjarët, ajo gjë që u tha që dhe mund bëhet tani shpejt, të ballafaqoheshin me disa fakte dhe disa prova për të gjetur dhe ata qetësinë e tyre, se si ka ndodhur mekanizmi i ngjarjes. Çfarë din ata për ngjarjen? Kan pasur informacione më parshme për këtë situatë apo janë informuar vetëm atë ditë kur ka ndodhur ngjarja? T'jepnin dhe ata versionin e tyre dhe kjo është kompetencë e prokurorisë thotë. Dhe të shikonin faktet e tjera. Për shembull, një kërkim i tyre, një kërkim i tyre i drejtë është të shohin materialin filmik. Për prokuroria ka hequr çdo dyshim, për të hequr çdo dyshim të kësaj situatë. Jo, prokuroria, çka të ndalojmë pak këtu. Prokuroria ka hapësirën për të vepruar, po duhet të kuptoj një gjë, që hetimi ka një dimension të gjerë. Marrja e një dëshmie sot kërkon një veprim tjetër nesër. Marrja e një bërja një veprimi sot kërkon një dëshmi nesër që mund vërtetoj veprimin e bërë sot. Kështu që nuk mund të themi ne vërtet ka sekret hetimor. Unë nuk mund të quaj që është termi vjetër se nuk mund ta shpreh dot të, por që ka sekret hetimor pa diskutim që ka. Dhe thash, këto koordinohen me njëra tjetrën. Dhe ne nuk mund dalim të themi që si polici, themi që shiko sot janë zhbur kjo, nesër është bërë kjo dhe nesër bërë kjo. Ne dalim në një moment që e vlerësojmë dhe e vlerësojmë, e rakordojmë edhe me prokurorin e çështjes që është drejtuesi i hetimeve dhe bëjmë edhe ato se kisha këtë shqetësim Grita, se çfarë ndodh? Nxënësit bashkëmoshatar të klasës së Martinit thonë në shkollën tonë, e kanë thënë dhe publikisht në protest, por e thonë dhe me familjarët, në shkollën tonë kanë qarkulluar me thika disa persona dhe persona të tjerë të jashtëm jo të shkollës. Pra çfarë do të thotë? Si mundet fëmijët në një shkollë, në një ambient publik ku janë gjithë fëmijë të mitur të qarkullojnë me armë të ftohta? Dhe kjo është problematike. Kjo është potenciali pra që po diskutonim. Qofse ne nuk nxjerrim të vërtetën, atëherë potenciali është aty. Çfarë mesazhi po përçojmë kjo, po zbardh kjo ngjarje kaq e rëndë, si do dalim me ngjarjet e tjera? Sepse ai e ka bërë për vetmbrojtje sipas reagimit të policisë. Nëse autori ka bërë për vetmbrojtje, Krisi, këtë duhet na thot policia dhe duhet reagimi, komunikimi zyrtar është pikërisht ky që ishte sot i fundit. Por nga ana tjetër, kësaj është aty në shkollë çfarë do të thotë kjo? Çfarë do të thotë vetmbrojtje? Kristi, vetëm një seri. Ska vetmbrojtje sepse Martini dhe duhet kjo është dhe në gjithë dëshmitë dhe deklaratat dhe djali tjetër i plagosur nuk kanë pasur armë të ftohtë. Nuk kanë pasur armë. Nuk kanë qarkulluar ndonjëherë me armë. Kjo është e provuar tashmë. Dhe nga deklarata dhe nga dëshmitë dhe nga prova të tjera. Pra këtu nuk ka vetmbrojtje, mos ta diskutojmë si term. Mënyra se si e ka nxjerr policia nuk është krejt korrekte kjo dhe çfarë ne merr. Komunikimin e policisë për publikun. Janë sipër cilës gjë i referohesh? Është paragrafi i 4. Autori i vrasjes është goditur. Autori i vrasjes është goditur dhe shtrirë për tokë nga viktima dhe shoku i këtij të fundit. Ai ka reaguar duke qelluar me thik, ndërkohë nga dëshmitë e personave të pranishëm konflikt, po dhe nga tërësia e provave të administruara nuk rezulton që shoku i autorit të ketë gjuajtur me thik shokun e viktimës, ndërkohë që ky së bashku me viktimën ishin mbi trupin e shtrirë për tokë të autorit. Tani, ky është paragrafi. Autori i vrasjes është goditur dhe është shtrirë për tokë, ky është paragrafi. Ktu besoj se konflikti nuk ka qenë vetëm nga një anë, vetëm nga ana e dy viktimave të dëmtuar. Besoj ka qenë një konflikt më i gjerë se kaq. Pra, mbasi përleshje, mund të ketë ndodhur një situatë e tillë që s'dua ta paragjykoj që dhe mund të ketë ndodhur, pra mund të kenë qenë tokë, mund të kenë qenë në pozicione të tjera, por kjo është situata e hetimit. Por mënyra se si është formuluar nuk është krejt korrekte, mendoj për këtë fazë të hetimit. Si do se aty ka pasur një konflikt dhe kjo është thënë që ditën e parë dhe e thon gjithë, paktën ata të cilët ka pas. Konflikti do thotë se është konflikt midis dy palësh dhe nga ajo çfarë di unë dhe nga ajo çfarë kemi parë dhe nga ato pak materiale që kemi, sepse ruajn institucionet sekretin e timor, kuptojmë që Martini nuk ka pasur armë. Dhe në momentin që nuk ka pasur armë dhe as dhe djali tjetër Luisi, do të thotë që konflikti ka nisur dhe mund të ketë
pasur situata të ndryshme me që kanë sjellë më pas dhe nxjerrjen e armëve të ftohta nga agresori. Që do të thotë ka pasur konflikt ose nuk e dim se kush është konfliktuesi kryesor, ka ardhur agresori dhe i ka konfliktuar, kanë vajtur këta persona të dëmtuarit dhe kanë shkuar të nisin konfliktin, pra këtë pjesë nuk e dim, dhe mbasë është pjesë e hetimit. Por mënyra e formulimit duhet ishte pak më jo tendencioze ndaj një pale, por duhet ishte më korrekt. Mm-hmm. Dhe mirë, di çfarë ka një parregullsi tjetër në dosje të paktën, ka 3 orare. Në fillim thuhet që nga materialet e marra nga Drejtoria Vendore e Policisë së Tiranës drejt prokurorisë, rezulton që salla operative është njoftuar në orën 13:06. Ndërkohë përmendet që nga këshyrja e pamjeve filmike të para, përmendet një orar tjetër, i cili është në orën 14:10. Dhe për të na sqaruar, se mua më duket më shumë një mospërputhje e madhe orarësh, që thuhet konkretisht nga këqyrja e palmjeve filmike që fokusojnë rrugicën në afërsitë të vendit të ngjarjes, rezulton se në datën 18 në orën 14:10 shtetasit e identifikuar nga policia dhe përmenden 8 persona dhe një person tjetër që është i pa identifikuar, kanë shkuar në vendin ku dyshohet se ka ndodhur goditja mes viktimave nga dosja e hetimit në prokurori. Tani kjo ora pse është kaq vonë nga ora e marrjes së dyshimi orës ka të bëjë me pjesën e regjistrimit të DVR-s të pamjeve filmike. Pamjeve filmike nuk ka lidhje me pjesën, domethënë. Ndërkohë përmendet edhe një orar tjetër, Grida, që është 12:07. Po i referohet gjithmonë pamje filmike të kyra nga ajo DVR, e marr nga ajo DVR. Domethënë në ora për ta shpjeguar dhe për ta ilustruar, ora mund të jetë ora saktë mund të jetë 22, ajo mund të jetë këtë një orar tjetër. Dhe ne i referohemi gjithmonë orës si mban që mban të bëre. Që shfaqet, që shfaqet ajo në pamjet e DVR-së, video filmike. Dhe kjo mund të ketë ndodhur në rastin. Pra nuk është koha reale, është koha në video. Nuk është koha reale, por është një kohë tjetër. Dakor, por ndërkohë kemi orarin tjetër 12:07. Po sepse ta thash, kjo e njëjta gjë është, që i refero orari tjetër është sepse është një kamera tjetër. Është një kamera tjetër që nuk ka orën reale, por ka një orë tjetër të përshkruar në atë. Pra e gjitha mendohet të ketë ndodhur rreth orës 1. Mendoj që ora 13, jo mendoj, po ora 13:06 është e saktë sepse telefonata është bërë në sallën operative të Tiranës dhe ajo është e regjistruar automatikisht. Po gjithçka ka ndodhur shumë shpejt dhe ju nuk e keni të filmuar pra momentin kur ka ndodhur ngjarja, goditja. Atëherë ta fillojmë edhe një herë, çdo paqartësi dhe çdo që ka ardhur si pasojë e gjithë dinamikës në ngjarje se ka është filluar që me hedhjen në media që në vend ngjarje ka pas një person, ka pas persona të rritur, ka pas një person me këtë pamje fizike, me këto etjera. A ka pasur një person të... dhe këtu ka filluar paqartësia. Se te ne nuk ka ndodhur, ka ndodhur vetëm që të premten.